Më 5 maj të vitit 1999 në qytetin e Drenasit rreth 30 km larg Prishtinës, Drita, emri i vërtetis së cilës është i njohur për redaksin, doli nga shtëpia për t'u furnizuar me ujë, por rrugën ja preu një tank i forcave serbe, të cilat e morën me vete dhe e dërguan në një shtëpi bashkë me disa njerëz të tjerë. Për dy ditë radhazi, ajo thotë të jetë përdhunuar në atë shtëpi nga e cila kishte dëshiruar të mos dilte e gjallë. Kishte vetëm disa javë që Dritën e kishte martuar familja me një burr i cili sapo mori vesh çfarë i kishte ndodhur, e fajsoi, ushtroi dhunë mbi të dhe më në fund e dëboi nga shtëpia. Pa rrugdalje tjetër, Drita kthehet të jetojë me familjen, e cila i qëndroi pranë vetëm derisa ishin gjallë prindrit e saj. Përveç dhimbjes, ajo mban mbi supe dhe vështirësitë e mëdha ekonomike të cilat thot se u lehtësuan sadopak kur filloi të marrë pensionin që u takon me ligj të mbijetuarve të përdhunimeve gjatë luftës në Kosovë. Ka disa vite që Drita dhe shumë gra të tjera janë bërë pjesë e qendrës për promovimin e të drejtave të grave në Drenas. Aty gratë që u mbijetuan përdhunimeve shkëmbyen rrëfimet e tyre dhe, siç thonë, provuan të shëndrojnë dhimbje në forcë. Qafore, çanta, këmisha e shumë krijime të tjera punohen nga duart e shumë grave në këto organizat, të cilat thonë se puna për te i përfitimit financiar shërben si një lloj terapie për të mbijetuarat e përdhunimeve. Këto punime shiten edhe në kryeqytet në një dyqan të vogël i cili po vizitohet çdo ditë më shumë sipas drejtoreshës së organizatës Kadire Tahiri. Tashmë bëhet edhe shitja, po kemi edhe porosi edhe në Kosovë dhe jashtë Kosovës. Me të vërtet, këto gra gjatë punimeve këty në qafori janë shmang medikamenteve. Çdo punim për brenda korrën kem lot po dhe shpresë. Edhe besoj që janë interesimi shumë i madhë qytetarve, ta kejnë në shtepinë vetë një rëfim së paku këty në gravët e cilja kam pritu dhunë seksuale gjatë luftës. Fatkesisht kam pritu këtë krim, po ky krim tashme 20 vite kam beti i pa dëshkum. Puna në këtë organizat ka filluar me vetëm 7 gra, ndërsa rruga deri këtu nuk ka qenë as pak e lehtë, thot ajo. Atë na fillum të punojmë në një zyre, ku mbledhshin disa gra, gra ku jepë ke mundësia të shpalosën rëfimet e tyre, po dhe për gjitha jave kishëm psikologën dhe gjinokologën nga Qendra Kosovare për Habilitimin Mbijetor Torturës. Përveç që je kanë qenë atë ku në regjionit të këtë, mbijeturat luftës ka qenë të rrethuara nga stigma për agjikumet, po ashtu kemi qenë edhe nasi organizatë. Kërë kemi hapë nga këtë organizatë dhe nga kemi qenë të paragjikume, nga rejthe,
po edhe nga niveli komunal ato. Pavarësia financiare si pasaj është ndër elementet kryesore të fuqizimit të grave në shoqëri e posaçërisht të mbjetuarave të përdhunimeve gjatë luftës. Numri i grave që kanë përjetuar këtë krim në Kosovë nuk dihet me saktësi, me që rrëfimet e tyre deri vonë ishin shumë të pakta për shkak të frikës nga stigmatizimi. Megjithatë, rreth 20.000 gra besohet se u përdhunuan gjatë luftës në Kosovë, nga të cilat 785 deri tash kanë përfituar statusin e të mbjetuarës së përdhunimit, me çka u takon një pension prej 230 eurosh. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Drena.